stërvitjet mbahen në një ambient të bukur natyror në parkun e qytetit, por në kushte aspekte volitshme. Mirpo, një gjë e tillë nuk po i pengon atletet e rinj Prizrenas që të përgatiten dhe arrijnë suksese të jashtëzakonshme nëpër gara të ndryshme. Trajneri Bajram Duja thotë se ky klub përkundër sfidave të mëdha është mjaft mirë i organizuar dhe për këtë dëshmim më mirë janë rezultatet e arritura të atletëve të rinj përgjatë këtij viti. Kulmi i suksesit ton ka qenë triumfi në Kupën e Kosovës për kategorinë e femrave, përkundër faktit se jemi përfaqësuar me juniore, thot ai. Ky klub është shembull për funksionim në të gjithë Kosovën. Disa gjëra që i ka bërë klubi Atletik Prizreni, ato gjëra nuk i ka bërë si klub deri më tani. Unë do t'i kisha përmend në shkrimin e kontratave në mënyrë kolektive me prindë atletëve, sepse shumica e tyre janë të mitur. Dhe me që janë të mitur, atër prindi përgjigjet për ta. Kurse ata që kanë qenë të moshës madhore, kanë nënshkru vetë kontratën. Do më thonë, për herë të parë, në Kosovë është bërë mënyrë kolektive në nënshkrimi kontratave në pranit të përfaqësuesit Federatës Atletike të Kosovës, zoti Adrian Mazrekut. Për ndryshe edhe procesi servitor, krahas me kryesinë e klubit të cilë funksionon për mrekulli, edhe procesi servitor funksionon për mrekulli. E kemi një grup talentash, të cilët për një punë, një vjetë e gjysëm, kanë arritë që gjithë shumica për tyre janë kampiona, rekordera për moshat e veta, dhe këtë vit kulmi asaj ka qenë, kulmi sukseseve ka qenë Kupa e Kosovës për senior, të cilën e kemi fituar me një seniore dhe të gjithat e tjerat me 4-5 juniore. Trajneri Duja thot mëtej se përkundër mungesës e kushteve elementare, puna me këta sportistë të rinj të cilët kanë një vullnet të jashtëzakonshëm ka dhënë rezultate të mëdha nëpër gara të ndryshme dhe sidomos kemi qenë dominant në konkurrencën e juniorëve dhe pionierëve. Një gjë e tillë na motivon që në të ardhmen të shpresojmë për rezultate edhe më të larta. Zakonisht baza materiale përcakton edhe suksesin e klubit. Ne po e shihni edhe vetë se kemi edhe kushtet teknike nuk i kemi në nivel. As materiale, as teknike, as infrastrukturore, mirë po me vullnet të madh të atletëve dhe të punës të stafit të klubit atletik Prizreni, sukseset nuk mungojnë. Po të kishim këto kushte, unë jam i bindur që edhe 10-15% rezultatet do të kishim edhe më të mira. Edhe për këtë moment i kemi rezultatet nivelit, për rajon për flasim i kemi ndër më të mirët, sidomos në kategorinë e juniorëve dhe të pionerëve, sepse kemi filluar prej zeros gati thuja klubi, po për një vjet e gjysmë dy kemi arritë të mbrim kulmin e sukseseve. Ndihmës trajneri Adnan Tahiri, i cili kryen edhe funksionin e nën kryetarit të klubit, thotë se më inkurajues është vullneti i lartë dhe angazhimi maksimal i të gjithë neve për të arritur rezultate kulminante përkundër shumë problemeve me të cilat ballafaqohemi. Atletëm i ulsat së pari ja profesorit Bajram të mi përgatit fizikisht, teknikën e vrapimit, teknikën e hapit edhe të krive, ma në nëjmë i bjerë mu edhe vazhdojmë na me teknikën e hudhjes sferës edhe hudhjes shtizës. A me ndoni se me kushte me të favosh me rezultate të të qënë? Kjo është një pytje shumë interesantë, për shumë e vërtet është që na kushte nuk kemi ku fara. Kjo është një shtek, kjo është një shtek falca. Falca është kjo një stadion, nuk mundet, se këtune veç lëndime mund të marin atlet, fatkesisht veç kanë fillun nga pak lëndohen atlet, si të mos në këtë kondin e nove shkallve këtune, që nuk preferohet për atletikën ajo, a saj për këtë vrapuze, dhe në zanzët profesorit Bajram, a ndërsa për në zanzët e mi kurfar kushtes kemi, kurfar, që veç mujna me lëndu nëj qytetara, për nëj fëmije kështu me rodhë. Pavarësisht këtaj rezultatet një fëmive? Vullneti fort i fëmive, edhe vullneti normal që ne ushtrojmë me këta atlet, është aq i fortë sa që nuk ndalemi në këto të kushte, kur fare, mundohemi me bërë një rezultat që edhe kemi rezultate, si të mos vrapusit, kanë rezultatet kulminante. Edhe të mitë nuk janë këta në hudhësat mirë, po Bajrami punon shumë. Fituesja shumë garave të mbajtura në disiplinat 400 dhe 800 metra, Albina Bojagjiu dhe sprinteri Armen Qovanaj, janë shumë të lumtur që janë pjesë e këti klubi, rritës e të cilit po i kontribuojnë me rezultatet e jashtëzakonshme. Ëndra atyre është përfarësimi i Kosovës në Olimpiadë dhe kampionate botërore europiane. Sezoni i garave përfundoi shumë mirë, pasi që edhe suksesi më i madh ishte edhe fitoria në kupa në kategorinë seniorve, ku vrapova në disiplinat 100, 200, 400 dhe 800 meter. Sigurisht që një ndër ndihimet më të mëdha është edhe përkraja e trajnerit Bajram Duja, i cili gjithmonë na motivon dhe me punën e tij të palëndshme bën gjithçka për ne.
Sa e kënaqur me kushtet në cilat të rrëmë? Kushtet që përgatitemi nuk janë fare të përshtatshme, mirë po me këto kushte që kemi edhe rezultatet janë tetë maset mira. Si e gjeni vullnetin? Vullneti është pasioni dhe dëshira që kemi për atletikën. Shpresojmë që në të ardhmen do marrim pjesë në kampionate botërore, ndërkombëtare, ta përfaqësojmë shtetin tonë Kosovën. Ti sigurisht se je edhe nxënësa, apo jo? Po. Si mund të gjesh po të përshtatshme për të marrë edhe me atletikë, po natyrisht për të qenë edhe një nxënëse shumë bukur? Sigurisht që dita ka 24 orë, po ashtu koha është për pasion do gjej kohë gjithsesi, sepse dëshira për atletikën gjithmonë më shtyn që edhe në mësimet jemi mirë edhe në atletikë po ashtu. Ëndra ime është përfaqësimi i Kosovës botëror në kampionate botërore apo ndërkombëtare dhe sigurisht edhe pse jo të marr medalje. Unë jam shumë krenar që ushtroj në klubin Atletik Prizreni. Për klubi Atletik Prizreni është shumë i mirë. E falenderoj trajnerin Bram Duja sepse me punën e palotshme të tij na pas stërvitet çdo ditë në mënyrë profesioniste. Kushtet nuk i kemi shumë të mira sepse ka qytetarë që na pengojnë gjatë seancës stërvitore, po edhe kemi kthesa që janë edhe shkollë dhe shpeshherë kemi edhe lëndime. Çfarë na thuash rreth suksesit? Suksesi temi janë shumë mirë. Unë jam sprinter, jam vrapoj në disiplinë 100, 200, 300 meter dhe 400. Kam rekorde personale në gjithë këto disiplina. Si më mund gjesh kohë përveç mësimit që të kesh kohë të mjaftueshme edhe për të pasur stërvitjet nevojshme? Dita 24 orë, e ndoj kohën, kam vullnet marë stërvitje, mësojnë në mësime, jam i shkëlqyshëm. Sa e përkushtuar që të merresh me këtë sport? Përkushtohem shumë edhe trajneri neve na jep lista, na jep si detyra për çfarë të ushqemi. Dhe cilat janë synimet tuaja? Synimi im është të marr pjesë në Olimpiadën ndërkombëtare të përfaqësoj shtetin tim Kosovën dhe të bëj më shpejt. Drejtuesit dhe antarët e këtij klubi shpresojnë se me ecimin e projektit për ndërtimin e një stadiumi me shtek të atletikës në Prizren do të përmirësonte gjendjen dukshëm në fuqizimin e këtij klubi të mbretëreshës së sporteve, pjesët e cilit janë aktualisht rreth 30 të rinj prizrenës.